Kështë të dhonë me ndoj njësoj që aje që është rëndësishme nga kjo ndeshje është tri pik, të cilat të ndihmojnë edhe në aspektin e stabilizimit në rënditin tabelare, po edhe në planin psikologjik të vetë skuadra, pas këtyre turbulencave të fundit të cilat kanë qenë praneshme që është prej ndeshjes me Rumunin. Një Kosovë që realisht nuk bindi, nuk bindi shumë ta shtu mund me qenë dy opinionet në ndryshme. Dikush mundet mm -hmm. me thonë që lojtën qatë se e në vëjtë për me fitu. Që mm -hmm. mund, mundet dhe kjo me qenë pru. Që mundet me qenë e vërtet. Mirë për anën tjetër, më ndëj që ne duhet të shvidzojmë të ndeshe me kundështarët të cilët pak në letër janë në nivelin e Kosovës, në njërë që ta stabilizojmë lojën tonë dhe njëtë në një kodë që nojmë ngritje, ngritje në, në lojë. Gjë që nuk ishte rasti kësa here, do të thotë me një kundështarë pak ma të fort, kishim pas shumë mundësi me na denu. Do të thëtë, këndërshtarit që e kishim, disa erë erdi në pozita ku kishtë të rëzik që të pësonim gol. Mm -hmm. Ekipe tjera nuk ta falin këta. Do të thëtë një farë shtërpsie në loj, por pas në momente caktuar... Do të thëtë që kishte... nuk është ajo kësua që kemi pritur? Jo, e të që të dëshirojnë të atjeni. Desha, desha me Qipërën ka qenë maj mirë se kjo ndeshje. Edhe pse, Si po veç këndështari ka qenë, po veç këndështar me i datë. Jo, unë nuk, nuk mendoj që është këndështar më i datë. Qipër ka fitu si mësafirë? Në Lituani. Në Lituani. Po. Mendoj që me Qipër në këna lutë ma mirë. Si o, kolektiv, po flasë. Ok. Në këtë ndeshe ka pas ma tepër, uh, ka nërë në shprejhje individualizmi i disa futbolizve. Gjë që është mirë kjo, mendoj që në ndeshe të tila kjo lejohet dhe një farë Mirë po, po thëmë, me një kundështar të